Sa herë që hipni në një autobus, ju po shkelni mbi rezultatin e një lufte inxhinierike që zgjati dekada. A i keni vënë ndonjëherë se ndryshe nga makina juaj, zemra e këtyre gjigantëve rreh në pjesën e pasme? Nuk është për modë, as sepse inxhinierëve u mbaroi hapësira përpara. Është një shahmat teknik që ndryshoi përgjithmonë se si duken qytetet tona. Për vite me radhë, dërgjimi i 70 njerëzve nga një pikë në tjetrën ishte një fer zhurme, ngjehësie dhe dyshemesh aq të larta sa që hipja në autobus ngjante me ngjitje në një mall. Zhvendosja e motorit në fund nuk ishte vetëm një ndryshim mekanik, ishte një betejë për çdo centimetër hapësirë, për psikologjinë e heshtjes dhe për një koncept që sot e marrim si të mirëqenë, përfshirjen. Nëse sot mund të hipni në një autobus pa bërë pesha me këmbët tuaja, kjo është fal këtij sekreti që udhtoni fshehur në rreshtin e fundit. Në këtë video do t'ju zbuloj të gjitha arsyet themelore pse motori i parë vdiq në transportin publik. Dhe qëndroni deri në fund, sepse do t'ju shpjegoj se si një vendim i thjesht projektimi mbi peshën e motorit parandalloi që mijëra autobus të përfundonin të përmbysur në kthesa. Përveç se do të shpjegoj pse motori i pasëm vazhdon të jetë mbreti. Le të fillojmë. Se autobuset e parë e mbanin motorin përpara. Për të kuptuar pse motori udhton prapa, së pari duhet të kthehemi pas në një kohë kur ai udhtonte përpara, shumë përpara. Filimet e autobusit nuk ishin magjepse. Ato nuk rodhen nga një dizajn vizionar kushtuar komoditetit njerëzor, por nga një përshtatje pragmatike dhe pothuajse brutale. Autobuset e parë me motor të filimit të shekullit të 20 ishin, në thelb, kamion të cilëve u ishte montuar një kuti drurime dritare. Logjika ishte e thjeshtë dhe e trashëguar. Shasia e kamionit ekzistonte tashmë, ishte e qëndrueshme, e provuar dhe relativisht e lirë për të prodhuar. Në atë shasi, arkitektura ishte e qartë. Një motor i madh i montuar gjatësor përpara shoferit, me një transmision të gjatë që përshkonte të gjithë automjetin deri në aksin e pasmë lëvizës. Ky dizajn, i njohur si konfigurimi konvencional, kishte një virtut parsor për prodhuesit. Ishte i njohur. Linjat e montimit ishin tashmë të rregulluara për të. Mekanikët njihnin brendësinë e tij dhe furnizimi i pjesëve ishte i vendosur. Për kompanitë e transportit, emergjente dhe me buxhete të kufizuara, ky ishte opsioni i arsyeshëm. Blerja e një shasie kamioni dhe përshtatja e një karrocerie pasagjerësh ishte më ekonomike se sa zhvillimi i një automjeti nga e para. Kështu, rrugët filluan të populoheshin me këta hibrid të zhurmshëm dhe vertikal, ku shoferi ndante kabinën e tij me ngjehësinë dhe zhurmën e bllokut të motorit, dhe ku pasagerët ngjiteshin nëpër disa shkallë për të hyrë në një kabinë që dridhej me çdo shpërthim të cilindrave. Ishte zgjidhja e kohës së saj, por mbante në thelbinë e saj farat e vjetërimit. Sepse një autobus nuk është një kamion. Ngarkesa e tij nuk është malli pa jetë, por njerëz. Dhe njerëzit, ndryshe nga thasët e postës apo fuqit, kërkojnë hapësirë për të ullur, për të ecur, për të marrë frymë. Kërkojnë, mbi të gjitha, të mund të hipin dhe të zbresin pa bërë një ekspedit ngjitjeje. Motori i parë, me praninë e tij voluminoze, u bë roja i një hapësire të çmuar, e gjithë zona balore e automjetit. Ishte një gjigant qeliku që zinte vendin ku mund të vendoseshin më shumë denjëse, ku mund të krijohej një hyrje gjerë, ku shikimi i shoferit mund të ishte i qartë. Efikasiteti i kamionit ishte përplasur me ergonominë e transportit njerëzor. Dhe pikërisht në këtë konflikt lindi nevoja për një revolucion. Një revolucion që nuk kërkonte ta bënte motorin më të vogël, por thjesht ta lëvizte atë nga vendi. Revolucioni i dyshemes së ulët, ëndra e aksesueshmërisë universale. Ndryshimi i paradigmës nuk erdhi brenda natës, por si një rrymë e pandallshme e nxitur nga një ideal shoqëror gjithnjë më i fortë, përfshirja. Dërsa qytetet të rriteshin dhe transporti publik bëhej arteria jetike e lëvizshmërisë, u bë e qartë se një shkallë me 3 ose 4 shkallë të larta ishte një pengesë pa kapërcyeshme për një pjesë të madhe të popullsisë. Të moshuarit, personat me aftësi të kufizuara, prindrit me karroca, udhëtarët me bagazhe të rënda ose thjesht dikush me nxitim, gjenin në aktin e thjeshtë të hipjes në një autobus një pengesë monumentale. Motori i parë, me arkitekturën e tij që detyronte vendosjen e dyshemes së kabinës së pasagerëve mbi aksin dhe transmisionin, ishte fajtori kryesor për këtë lartësi. Kërkimi për dyshemen e ulët u bë grali i shenjtë i inxhinierisë së autobusëve. Si të arihej që dyshemeja e kabinës të ishte sa më afër platformës, idealisht në të njëjtën lartësi,
pa humbur kapacitetin, qëndrueshmërinë ose tërheqjen. Përgjigja, ndonse teknikisht komplekse, ishte konceptualisht e thjeshtë. Duhej liruar zona mes akseve. Dhe pengesa kryesore fizike në atë zonë ishte pikërisht grupi motor-transmision që përshkonte gjatësor shasin. Nqjerrja e motorit nga ai tunel qendror ishte qelësi. Duke zhvendosur atë në pjesën e pasme dhe veçanërisht duke zhvilluar atë në një konfigurim horizontal ose në formë tabakaje në ndrysheme në zonën e pasme, inxhinierët arritën të lironin të gjithë gjatësinë midis akseve. Papritmas, dyshemja midis derës së parme dhe zonës së pasme mund të ishte e sheshtë, e vazhdueshme dhe e ulët. Ky nuk ishte një përmirësim i vogël, ishte një transformim rrënjësor. Një autobus me dysheme të ulët ose me një pjesë të madhe të dyshemes së tij të ulët, reduktonte lartësinë e hipjes nga rreth 80 cm në 35 ose edhe më pak. Ai përfshinte rampa të zgjatshme për kariget me rrota. E ktheu aktin e hipjes në një hap të thjeshtë, jo në një ngjitje. Kjo arritje teknike, e nxitur nga rregulloret e aksesueshmërisë në të gjithë botën, ripërcaktoi misionin shoqëror të autobusit. Ai nuk ishte më një automjet vetëm për të shkaftit dhe të fortët, por një mjet i lëvishmërisë demokratike. Dhe gjithçka filloi me vendimin për të hequr motorin nga rruga. Ëndra e aksesueshmërisë universale kishte nevojë për hapësirë, dhe ajo hapësirë mund të videj vetëm duke rilocuar zemrën mekanike të makinës. Uleset korridoret dhe betejë kundër shkallëve. Shekt. Me motorin e dëbuar në prapavi, projektuesit e karroqerive u gjendën përpara një kanavaçe të paprecedent. Një paralelepiped i madh mbi rrota me një brendësi pothuajse plotësisht të pastruar nga pengesat kryesore mekanike. Kjo liri hapësinore lejoi zhvillimin e betejës më të rëndësishme brenda autobusit, betejën për komoditet dhe kapacitet. Në një autobus me motor të parmë dhe transmision qendror, tuneli i kardanit përshkonte automjetin si një shtil kurrizore e ngritur, duke ndarë dyshemen dhe duke vjedhur hapësirë për këmbët e pasagjerëve të ulur në rreshtat qendror. Përveç kësaj, nevoja për të strehuar motorin detyronte që rreshtat e parë, fillpas shoferit, të ishin të ngritur mbi të, duke krijuar shkallë të brendshme që ishin të rrezikshme dhe reduktonin ndjenjen e hapësirës. Me motorin e pasmë dhe një transmision ultra të shkurtër, ai tunel qendror u zhduk ose u reduktua në diçka të papërfillshme. Dyshemeja u shtërua në një plak të vazhdueshme. Kjo revolucionarizoi gjeometrinë e brendshme. Uleset mund të renditeshin në konfigurime më fleksibël dhe më të dendura. Korridoret mund të bëheshin më të gjerë, duke lehtësuar rrjedhën e njerëzve edhe kur autobusi ishte plot. Mungesa e shkallëve të brendshme, më së shumti një ngritje e vogël në zonën e pasme për të strehuar motorin horizontal, eliminonte një rrezik të vazhdueshëm për pengime dhe rënje, veçanërisht kur automjeti frenonte ose shpejtonte. Por triumfi i hapësirës nuk ishte vetëm horizontal, ai ishte edhe vertikal. Konfigurimi i pasmë lejoi eksperimentimin me zonën e ajrimit të motorit. Duke mos pasur një blok gjigant të parmë, karroqeria mund të projektojë me linja më të pastra dhe një qendër graviteti më të ulët dhe të njëtrajtshme. Kjo u përkthye në autobus më të qëndrueshëm në kthesa, me më pak lëkundje, gjë që përmirëson drejt për drejt komoditetin e udhëtimit duke reduktuar marramendjen. Çdo centimetër i fituar ndaj motorit u përkthye në centimetra kub hapësirë të banueshme, në siguri më të madhe të brendshme dhe në një përvojë udhëtimi më pak agresive për trupin. Autobusi pushoi së ndjeri si një makineri në të cilën udhtoi dhe filloi të ngjante me një sallon modest por funksional, mbi rrota. Ky transformim i heshtur i gjeometrisë së brendshme është ndoshta arritja më pak e festuar, por më e ndjera nga miliona përdorues të përditshëm, të cilët pa e ditur shijojnë një komoditet të modeluar nga mungesa e një motori në vendin e gabuar. Si mungesa e motorit të parmë transformoi hipjen. Nëse hapësira e brendshme fitoi betejën, dy herë fituan luftën e rrjedhës. Në transportin urban, koha është më shumë se para. Është përpshmëria e të gjithë rrjetit. Sekondat që një autobus kalon i ndaluar në një stacion janë sekonda të humbura që grumbullohen përgjatë një itinerari, duke gjeneruar vonesa zinxhir. Procesi i hipjes dhe zbritjes ishte, në autobuset e vjetër me motor të parmë, një fytës shisheje i lindur nga dizajni i tyre. Dera kryesore, pothuajse gjithmonë umike dhe e parmë, ishte e kufizuar nga prania e motorit.
Ajo duhej të vendosej pas aksit të parm, por përpara se të fillonte masa e kabines së pasagjerëve në një hapësirë të komprometuar. Ishte shpesh e ngushtë, me 1 ose 2 shkallë të theksuara në hyrje. Kjo e kthente hipjen dhe zbritjen në një proces të ngadaltë, sekuencial, pothuajse ritual. Njerëzit formonin në radhë për të ngjitur shkallët 1 nga 1. Me lirimin e zonës së parme, dizajni i dyerve shpërtheu në mundësi. Duke mos pasur një blok motori për të rrethuar, inxhinierët mundën të vendosnin dyer më të gjera, shumë më të gjera. Mundën të projektonin sisteme me 2 fletë që hapeshin si dyer të një ascensori, duke krijuar hapje prej më shumë se 1,20 cm gjerësi. Edhe më e rëndësishmja, mundën të shumëfishonin numrin e dyerve. Koncepti i dyerve të shumta lindi nga kjo liri. Një autobus urban modern zakonisht ka të paktën 2 dyer të gjera me 2 fletë, dhe shumë modele artikuluar kanë 3 ose edhe 4. Kjo lejojnë një ndarje natyrale të rrjedhave, hyrje nga dera e parme, dalje nga ajo qendrore dhe e pasme. Efikasiteti është i jashtëzakonshëm. Aty ku dikur 50 njerëzve u duheshin minuta për të boshatisur një automjet, tani e bëjnë këtë në sekonda. Ky dizajn lehtëson gjithashtu sistemet moderne të pagesës, ku shoferit nuk i duhet më të mbikëqyr çdo hyrje, pasi validimi i biletës ose i kartës është i decentralizuar në çdo derë. Hapja e gjerë dhe dyshemeja e ulët lejojnë përfshirjen e rampave automatike për kariget me rrota ose skuterët e lëvishmërisë, duke integruar aksesin pa asistencë të jashtme. Dera pushoi së qeni një gojë ngushtë që gëlltiste pasagjerët 1 nga 1 për të zhduruar në një prag të gjerë dhe bujar që menaxhonte turmat me rrjedhshmërinë e 1 metroje. Ky kërcim në efikasitetin operativ, që redukton kohët e ndalimit dhe rrit përfshmërinë dhe kapacitetin e rrjetit, është një përfitim i drejt për drejt, i matshëm në para dhe kënaqësi, i dëbimit të motorit nga pjesa e parme e autobusit. Hami i parm panoramik si armë sigurisë urbane. Ekziston një pushtues i fundit në këtë luftë për hapësirën balore, një që shpëton jetë çdo ditë pa e vënë re në pothuajse fare. Hami i parm. Në një autobus me motor të parm, kapaku i motorit është i gjatë dhe i lartë. Shoferi ulet pas atij kapaku në një kabinë që zakonisht është e ngritur për të parë mbi motor. Fusha e tij e shikimit përpara, ndonse e lartë, ka pika të vdekura masive fiu pas automjetit, një zonë e njohur si zona e vrasjes, ku një këmsor, një ciklist ose një fëmijë mund të bëhen plotësisht të padukshëm. Pozicioni i motorit kërkon një dizajn kabine që jep përparësi strehimit të mekanikës, jo dukshmërisë. Duke eliminuar motorin që andej, pjesa e përparme e autobusit mundi të ridizajnohej nga e para me një premisë radikale: transparencën. Hami i parm mundi të zgjatej poshtë, pothuajse deri në nivelin e parakolpit. Mundi të lakohej drejt anëve, duke mbështjell qoshet balore. Shoferi kaloi nga të ulurit mbi automjet, në të ulurit brenda skajit të tij të parm. Rezultati është një fushë shikimi panoramike, pothuajse si kabina një aeroplani, që eliminon pikat e vdekura balore kritike. Shoferi mund të shohë një këmsor duke kaluar fiu përpara autobusit. Mund të gjykojë me saktësi distancën nga bordura. Mund të vëzgojë trafikun që filtrohet nga anët në një kryqëzim. Kjo dukshmëri është sistemi i sigurisë pasive më i rëndësishëm që ka një autobus urban. Redukton drastikisht rrezikun e shtupjeve në manovrat me shpejtësi të ulët, që janë më të zakonshme në mjedise të mbi ngarkuara. Përveç kësaj, psikologjikisht, ulja në një kabinë të ndritshme dhe me pamje të gjerë redukton lodhjen e shoferit dhe përmirëson vetëdijen e tij situatave. Ky shikim i përsosur nuk është një shtesë kozmetike, është një karakteristikë strukturore që është e mundur vetëm sepse pas panelit gjigant të kristalit nuk ka një blok prej hekuri të derdhur me 6 cilindra, por hapësirën për këmbët e pasagjerëve të rreshtit të parë, ose thjesht ajër. Pjesa e përparme e autobusit ju dedikua plotësisht të qenit një mjet perceptimi, një sy gjigant që fsin rrugën. Në ekuacionin e përjetshëm të sigurisë rrugore, ku të shohësh do të thotë të shmangësh, motori i pasmë i dha shoferit syt që i nevojiteshin. Dhe me këtë, mbëli rrethin e triumfit të hapësirës. Vendin që më parë zinte fuqia bruto e motorit, tani e zë fuqia bruto e shikimit. Një shkëmbim që i ka bërë rrugët një vend pak më të sigurt për të gjithë. Ekuilibri mbi rrota, shpërndarja e peshës dhe tërheqja në të lagësht. Një autobus bosh është një krijesë e ekuilibrave delikat. Me një karroceri të gjatë dhe të zbrazët, pesha e tij shpërndahet në mënyrë të pabarabartë,
dhe një pjesë e madhe e masës kritike, motori, transmisioni, mund të rëndojnë mbi një aks të vetëm. Në konfigurimin origjinal me motor të parm, deri në 2/3 e peshës pa ngarkesë mund të peshonin mbi aksin e parm. Kjo krijonte një automjet me kokë të rëndë, me një drejtim të vështirë dhe një konsumim të parakohshëm të gomave të para. Por problemi i vërtet linte gjatë ngarkimit. Ku 7 vjet njerëz hipnin, ata e bënin këtë kryesisht në kabinë, përgjatë gjithë shasisë. Pesha e tyre shtohej kryesisht mbi aksin e pasëm. Rezultati ishte një shpërndarje peshe që ndryshonte në mënyrë dramatike, nga një tepric në aksin e parm kur ishte bosh, në një tepric potenciale në aksin e pasëm kur ishte plot. Ky ekuilibër dinamik ndikonte në tërheqjen, frenimin dhe stabilitetin. Duke lëvizur motorin në pjesën e pasme, inxhinierët arritën një akt alkimie mekanike, ekuilibrimin e peshores në mënyrë të brendshme. Pesha e motorit, një masë fikse prej qindra kilogramsh, u vendos drejt për drejt mbi ose shumë afër aksit të pasëm. Kjo do të thoshte se me autobusin poshtë, një pjesë e konsiderueshme e peshës ishte tashmë atu ku do të nevojite më shumë gjatë ngarkimit të pasagjerëve, në aksin lëvizës. Shpërndarja e peshës u bë dukshëm më e ekuilibruar që në prodhim, zakonisht duke ju afruar një proporcioni 50-50 ose 60-40 në favor të pjesës së pasme. Pasojat janë të thella. Së pari, tërheqja. Një aks lëvizës me më shumë peshë sipër ka një kapje më të mirë. Në kushte shiu, bore ose në pjersi të rrëshqitshme, një autobus me motor të pasëm ka një avantazh të natyrshëm për të transferuar forcën e motorit në asfalt pa i rrotulluar rrotat kot. Së duti, frenimi. Një shpërndarje më e barabartë e peshës lejon që të dy akset të kontribuojnë në mënyrë më të ekuilibruar në ndalimin e automjetit, duke reduktuar distancën e frenimit dhe duke shmangur bllokimin e parakohshëm të rrotave të para, të cilat do të mbeteshin më të lehta në një konfigurim të parm në ngarkesë. Së fundi, stabiliteti drejtues. Një autobus i balancuar më mirë është më pak i prirur për të mos u kthyer sa duhet, të vazhdojë drejt në një ktesë ose për të pasur lëkundje nervoze. Ai ndjek linjën e përcaktuar nga shoferi me më shumë besnikëri, veçanërisht në shpejtësitë e autostradës. Ky ekuilibër mbi rrota, ky përdorim inteligjent i peshës së vdekur të motorit për të parakompensuar ngarkesën e gjallë të pasagjerëve, është një nga rregullat inxhinierike më elegante pas motorit të pasëm. Ai transformon një problem, peshën e motorit, në zgjidhjen për një tjetër, stabilitetin në ngarkesë. Izolimi i dridhjeve nga pasagjeri. Nëse ka një ndjesi që përcakton përvojën në një autobus të vjetër me motor parm, ai është gumëzima. Një gumëzim e thellë që dridhet në dyshem, një kërcitje vazhdueshme në ndejse, një zhurmë që pengon bisedën dhe lodh shqisat. Motori, i montuar në një kornizë të parme, i transmetonte drivjet e tij drejt për drejt në strukturën kryesore të shasisë, e cila vepronte si një kuti rezonancë gjigante, duke amplifikuar dhe shpërndar zhurmën mekanike në të gjithë karrocerinë. Për shoferin, i ulur fill sipër ose pas burimit, ajo ishte një torturë e përditshme. Për pasagjerët e rreshtave të parë, ajo ishte një shoqëruese e pakëndshme në udhëtime të gjata. Rilocimi i motorit në pjesën e pasme prezantoi një pengesë akustike natyrale, gjatësinë e vet automjetit. Papritmas, burimi kryesor i zhurmës dhe dridhjeve ndodhej në një distancë prej 7 deri në 12 metra larg shoferit dhe shumicës së pasagjerëve. Kjo distancë fizike është izoluesi më i miri i mundshëm, por inxhinierët nuk u ndalen me aq. Duke projektuar një ndarje të pasme specifike për motorin, mundën ta izolonin ata akustikisht në mënyrë shumë më efektive. Kjo hapësirë e motorit të pasëm u shndërrua në një dhomë të izoluar nga zhurma, me shtresa të trasha materiali absorbues në muret e saj, nyje gome në mbështetëset e montimit për të izoluar dridhjet dhe flet ventilimi të projektuara për të shpërndarë nxehtësinë pa lënë zhurnën të kalojë. Zhurma që arrinte të shpëtonte nuk hynte më drejt për drejt në kabinën e pasagjerëve, por shpërndahej kryesisht nga pjesa e pasme, drejt mjedisit të jashtëm. Efekti transformues në komoditet është i vështirë të egzagerohet. Në një autobus ndër qytetas ose të distancave të gjata me motor të pasëm, është e mundur të mbash një bisedë me ton normal në çdo ndenjse. Shoferi mund të dëgjojë radion, njoftimet e sistemit autoparlantëve dhe, më e rëndësishmja, tingujt e trafikut të jashtëm me qartësi. Lodhja dëgjimore, një faktor rreziku për sigurinë dhe mirëqenien në punë të shoferit, reduktohet jashtëzakonisht shumë.
Kjo heshtje relative nuk është një luks, është një komponent kritik i sigurisë dhe cilësisë së shërbimit. Një shofer më pak i lodhur dhe më i përqendruar është një shofer më i sigurt. Një pasagjer që arrin në destinacionin e tij më pak i stresuar nga zhurma është një përdorues më i kënaqur. Duke dëbuar motorin në prapavi, autobusi nuk fitoi vetëm hapësirë, por fitoi qetësi. Rruga më e shkurtër e pushtetit. Humbjet mekanike dhe efikasiteti i transmisionit të shkurtër. Sa herë që energjisi duhet të udhtoj, një pjesë humbet gjatë rrugës. Në një automjet, udhtimi më kritik është ai që bën fuqia nga boshti i motorit deri te gomat që shtuajnë mbi asfalt. Në një autobus me motor të parën dhe tërheqje të pasme, ky udhtim është një odise mekanike. Fuqia duhet të zbresë nga motori deri te një kambio, pastaj të transferohet përmes një freksioni ose konvertusi te një boshti gjatë, transmisioni, kardani, që mund të mas 5 ose 6 metra. Ky bosht rrotullohet me mijëra rrotullime në minutë, i mbështetur nga kushineta të ndërmjetme, derisa arrin te diferenciali i pasme, ku përfundimisht ndahet dhe dërgohet te rrotat. Secili prej këtyre hallkave, çdo nuje universale, çdo kushinet, sjell fërkim, lakim tordial dhe humbje nga nxehtësia. Është energji e paguar në karburant që nuk arrin kurrë në rrugë. Konfigurimi i motorit të pasme revolucionarizoi këtë paradigmë duke shkurtuar drastikisht rrugën. Duke vendosur motorin fuel pass ose madje në mënyrë integrale me aksinë e pasme lëvizës, transmisioni thjeshtohet në shprehjen e tij më minimaliste. Në konfigurimin më të zakonshëm, motori montohet në pozicion horizontal, në formë tabakaje, në 2 shemene pasme, me boshtin e tij paralel me aksin. Kambioja është e bashkuar drejt për drejt me të, dhe prej saj dalin disa gjysmakset ekstremisht të shkurtër që lidhen drejt për drejt me rrotat. Boshti i gjatë dhe rrotulluesi i transmisionit zhduket. Nujet universale të ndërmjetme zhduken. Rrugtimi i pushtetit matet tani në centimetra, jo në metra. Humbjet nga fërkimi dhe torsioni bien ndjeshëm. Ky efikasitet mekanik superior përkthehet drejt për drejt në 2 avantazhe të prekshme për operatorin: konsum më i ulët i karburantit dhe fuqi më e madhe e disponueshme në rrota. Një autobus me motor të pasme mund të lëvizë të njëjtën ngarkesë me më pak përpjekje të motorit ose mund të ofrojë performancë më të mirë, për shpejtim, kapacitet përpjerësi me të njëjtin motor, sepse një pjesë më e madhe e energjisë që ai gjeneron arrin efektivisht në asfalt. Në një botë ku karburanti është një nga kostot më të mëdha operative dhe ku rregulloret e emetimeve kërkojnë një efikasitet gjithnjë më të madh, ky avantazh nuk është një detaj. Është një arsye ekonomike me peshë, një argument i heshtur që pasqirohet në çdo faturë nafte dhe në gjurmën e karbonit të çdo udhtimi. Më pak pjesë, më pak probleme. Thjeshtësia mekanike dhe mirëmbajtja afatgjatë. Thjeshtësia është grali i shenjtë i inxhinierisë së besueshme. Dhe thjeshtësia në mekanik matet me numrin e pjesëve lëvizëse. Sistemi i lëvizjes i një autobusi me motor të pasme është një him për këtë thjeshtësi. Duke eliminuar boshtin e gjatë të transmisionit dhe mbështetëset e tij të ndërmjetme, eliminohen gjithashtu të gjitha pikat e dështimit të lidhura me të. Kushinetat e kardanit, nyjet universale, mbrojtëset prej gome që cahen dhe lënë të rrjedh grasoja. Këta komponent, në një autobus me motor të parë, unështrojnë një stresi të vazhdueshëm torsioni dhe dridhjeje. Janë të vështirë për të inspektuar pa e vendosur automjetin në një grop, dhe dështimi i tyre mund të jetë katastrofik, duke lënë autobusin të palvishëm në mes të rrugës. Në dizajnin e pasme, këto rreziqe zhduken. Transmisioni është kompakt, i mbyllur dhe i aksesueshëm nga hapësira e motorit të pasme ose nga poshtë automjetit. Kjo thjeshtësi shtrihet edhe në fusa të tjera. Sistemi i shkarkimit, për shembull, është më i shkurtër dhe më i drejtpërdrejt, me më pak thesa dhe mbështetëse. Qarku i ftohjes së motorit mund të jetë më kompakt. Madje, edhe kablot e ndezjes dhe menaxhimit elektronik përshkojnë një distancë më të vogël. Për serviset e mirëmbajtjes, ky është një ndryshim paradigme. Operacionet rutinë dhe riparimet kryesore lehtësohen. Një mekanik mund të ketë qasje në pjesën më të madhe të sistemit të lëvizjes nga një pikë vetme, dera e pasme. Nuk ka nevojë të çmontoj seksione të mëdha të dyshemes apo të punojë në hapësira të ngushta në shasi për të arritur të freksioni ose kambioja. Kjo redukton kohën e punës manuale, që është një nga kostot më të larta në mirëmbajtjen e flotave. Gjithashtu, redukton probabilitetin e gabimeve gjatë rimontimit. Një dizajn më i thjeshtë është një dizajn më i lehtë për të diagnostikuar dhe riparuar.
Në planin afatgjat, kjo përkthehet në një disponueshmëri më të madhe të automjetit, më shumë ditë në itinerar, duke gjeneruar të ardhura, dhe në një kosto totale pronësie më të ulët. Filozofia më pak është më shumë gjen këtu shprehjen e saj maksimale. Më pak komponent të ndërhyrë midis motorit dhe rrotës, do të thonë më pak gjëra që mund të prishen, më pak orë në servis dhe, përfundimisht, një autobus më të besueshëm gjatë 10, 15 ose 20 viteve të jetëgjatësisë së tij. Qëndrueshmëria nuk është më vetëm një çështje materialeve të trasha, por e inteligjencës në dizajn që eliminon pikat e dobta që në projekt. Pika e vdekur e projektuesit. Prezantimi i sfidës së rrotullimit të bishtit. Sidoqoftë, asnjë zgjidhje inxhinierike nuk është e përsosur, dhe konfigurimi i motorit të pasme sjell me vete një sfidë dinamike të veçantë, një pikë të vdekur që çdo shofer autobusi duhet të mësojë ta bëjë të tillën. Rrotullimi i frikshëm i bishtit ose mbirrotullimi i karrocerisë. Për ta kuptuar këtë, duhet të vizualizojmë përsëri autobusin. Duke vendosur motorin dhe gjithë peshën e sistemit të lëvizjes në pjesën e skajshme të pasme, krijohet një konsolë e rëndësishme, një pjesë e karrocerisë që zgjatet mjaft për te aksit të pasme. Ky bisht i rënd ka një inerci të vetën. Kur shoferi rrotullon timonin për të marrë një kthes, pjesa e përparme e autobusit fillon të kthehet, por ajo masë e pasme që dallon dëshiron të vazhdojë në vit të drejtë për një çast, duke ndjekur inercinë e saj. Efekti është që pjesa e pasme e autobusit mbetet prapa në kthes, duke u balancuar drejt pjesës së jashtme, drejt trotuarit të anës së kundër me drejtimin e kthesës. Në një rrugë të ngushtë, kjo do të thotë se gjatë kthimit në një qose djathtas, pjesa e pasme e majtë e autobusit mund të pushtojë korsinë e kundërt ose të godas një shtyl, një tabel ose, më keq, një këmbësor në trotuar. Ky nuk është një defekt fabrikimi. Është një karakteristikë fizike e natyrshme e arkitekturës së një automjeti të gjatë me masën e përqendruar në një skaj. Është çmimi që duhet paguar për të gjitha avantazhet e mëparshme. Prodhuesit dhe operatorët e dinë këtë, dhe përgjigja nuk ka qenë eliminimi i problemit, i pamundur pa ndryshuar konfigurimin, por menaxhimi i tij përmes dizajnit dhe trajnimit. Nga ana e dizajnit, autobusët modern përfshin pasqyra konvekse gjigante në anën e shoferit, posaçërisht për të monitoruar rrugtimin e pjesës së pasme gjatë kthesave. Disa përfshin madje kamera me shikim në kohë reale. Karroceria modelohet për t'i ofruar shoferit referenca vizuale të qarta. Nga ana njerëzore, trajnimi është kyç. Çdo shofer profesionist autobusësh kalon nëpër trajnime praktike, ku mëson se duhet të hapet përpara një kthese të ngushtë, duke marrë një trajektore më të gjerë hyrjeje për t'i dhënë hapësirë bishtit që do të lëkundet. Ai mëson ta ndjejë gjatësinë e automjetit të tij si një zgjatim të trupit të vet. Kjo sfidë është, në fund të fundit, prova se vendodhja e motorit është një kompromis. Shkëmbehet një kompleksitet mekanik dhe një deficit hapësire me një kompleksitet dinamik që duhet të zotërohet nga mjeshtëria njerëzore. Por në bilancin e përgjithshëm, për operacionet masive të transportit ku efikasiteti, komoditeti dhe kostoja afatgjat janë parsore, juria tashmë ka dhënë vendimin e saj. Ja vlen të mësosh ta zbutësh bishtin. Dominimi i motorit të pasmë në peizazhin urban dhe ndërqytetas është i pamohueshëm, por një vështrim më i vëmendshëm zbulon se ai nuk ka arritur një hegemoni të plotë. Në rrugët dytësore, në oboret e shkollave dhe në disa nishata specializuara, konfigurime të tjera jo vetëm mbijetojnë, por lulëzojnë. Është historia se si faktorët ekonomik, misionet operative specifike dhe tani një ndërprerje teknologjike pa precedent mbajnë gjallë luftën e konfigurimeve. Të kuptuarit se pse motori i pasmë nuk është gjithçka, është kyç për të vlerësuar kompleksitetin e dizajnit të transportit masiv. Rezistuesit. Pse autobusi shkollor dhe disa mjete turistike mbajnë motorin përpara. Në mes të konsensusit teknik, ekziston një ikon që sfidon tendencën me kokforcinë e një tradite. Autobusi shkollor amerikan, me ngjyrën e tij të verdhë të pagabueshme dhe kapakun e tij të gjatë të parë. Nuk është një anakronizëm. Është prova e gjallë se kur misioni ndryshon, e vezivja optimale ndryshon. Autobusi shkollor operon në një grup premisash rrënjësisht të ndryshme nga ato të një autobusi urban. Itinerari i tij nuk është një cikël i vazhdueshëm dalesash në platformat urbane, por një përshkim në përlagje banimi, rrugë rurale dhe, në mënyrë kritike, duhet të bëjnë dalesa në rrugë, jo gjithmonë në vende të përshtatura. Këtu, siguria merr një dimension unik. Kapaku i gjatë i motorit të parm vepron si një zonë e madhe deformimi, një jastëk qeliku që thith energjinë në rast të një goditjeje balore.
Në një përplasje me shpejtësi të ulët, më e zakonshmja në këto mjedise, kjo gjatësi shtesë mund të jetë diferenca midis një dëmtimi të vogël dhe një tragjedie. Përveç kësaj, arkitektura e shasisë së kamionit mbi të cilën ndërtohen shumica e këtyre autobusëve është e lirë, e fortë dhe e njohur për çdo servis fshati në çdo cep të vendit. Keqësia mekanike për mirëmbajtjen lokale është më e vlefshme se efikasiteti maksimal i hapësirës. Por ekziston një arsye tjetër, ndoshta më vendimtarja: evakuimi. Duke mbajtur motorin përpara, e gjithë pjesa e pasme e automjetit mbetet e lirë. Kjo lejon instalimin e një dere emergjence të pasme me madhësi të madhe, një dalje kritike dhe e detyrueshme që ofron një rrugë shpëtimi alternative të menjëhershme në rast se dera kryesore mbetet e bllokuar. Në nisën e autobusëve turistik me madhësi më të vogël ose në disa mikrobus, konfigurimi i parë vazhdon për një logjik të ngjashme të ekonomisë së shkallës dhe të shfrytëzimit të platformave të furgonave ose kamionëve të lehtë ekzistues. Misioni i tyre nuk i jep përparësi hipjes ultra të shpejtë të masave, por rentabilitetit të investimit filestar. Këto automjete janë kujtues se motori i pasmë nuk është një dogmë fetare, por një mjet i shkëlqyer për një grup specifik problemesh. Kur problemet janë të tjera, kostoja filestare, siguria e goditjes balore, evakuimi i pasmë ose thjeshtësia e mirëmbajtjes rurale, konfigurimi i vjetër i parëm dëshmon se ende ka argumente me peshë, të vendura jo në efikasitetin e hapësirës, por në qëndrueshmërinë dhe ekonominë e ftohtë. Kompromisi urban. Motori qendror në autobuset me dysheme të ulët dhe artikuluar. Dësa motori i parëm reziston në nisha, në zemër të qyteteve të mëdha ka lindur një konkurrent më i drejt për drejt dhe i sofistikuar për motorin e pasmë: konfigurimi qendror. Për të kuptuar arsyeën e ekzistencës së tij, duhet të mendojmë për autobusin urban ideal. Ai duhet të ketë një dysheme plotësisht të ulët në të gjithë gjatësinë e tij, për një akses pas një shkallë. Duhet të jetë jashtëzakonisht i manovrueshëm, me një rrezë rrotullim minimale për të lundruar në koshe të ngushta. Dhe duhet të ketë një shpërndarje peshe pothuajse të përsosur për të stabilizuar një automjet të lartë që frenon dhe përshpejton vazhdimisht. Motori i pasmë, me pjesën e tij të varur dhe masën në një skaj, paraqet sfida për të arritur dyshemen plotësisht të ulët në të gjithë gjatësinë dhe për rrezën e rrotullimit. Zgjidhja e motorit qendror i trajton këto pika me elegancë. Në këtë dizajn, motori vendoset në mënyrë horizontale në një hapësirë të ndodhur midis akseve, zakonisht nën dysheme, në qendër të automjetit ose paksa drejt pjesës së pasme, por pa kalluar aksin e pasme. Ky pozicionim është një akt ekuilibrim mjeshtëror. Eliminon pjesën e varur të pasme masive, gjë që shkurton gjatësinë totale të dobishme dhe redukton drastikisht efektin e rrotullimit të bishtit. Rrezja e rrotullimit përmirësohet. Duke vendosur një masë aq të rëndësishme në qendër të automjetit, përmirësohet stabiliteti drejtues, duke reduktuar lëkundjet. Por triumfi i tij më i madh është dyshemeja e ulët. Duke mos pasur një motor apo një diferencial që ngre dyshemen në pjesën e pasme, dhe duke mos pasur një motor të parëm, mund të arrihet një dysheme plotësisht e sheshtë dhe në lartësinë e trotuarit nga dera e parme deri te ajo e pasmja. Kjo është ëndra e aksesueshmërisë e bërë realitet. Ky konfigurim është mbreti i padiskutueshëm në autobuset artikuluar, prej 2 seksionesh. Vendosja e motorit në gjurin e artikulimit, në shasinë e pasme të modulit të parë, lejon që të dyja pjesët e automjetit të jenë me dysheme të ulët, duke maksimizuar kapacitetin dhe rrjedhshmërinë e lëvizjes së brendshme. Motori qendror përfaqëson prandaj kompromisin urban suprem. Ai jep përparësi aksesueshmërisë totale dhe manovrueshmërisë në mjedise me kërkesa maksimale, duke pranuar në këmbim një kompleksitet më të madh në qasjen për mirëmbajtje. Shpesh kërkohet ngritja e seksioneve të dyshemes ose përdorimi i gropave speciale, dhe një kosto prodhimi ndoshta më të lartë. Është evolucioni i specializuar i motorit të pasme, i rafinuar për të pushtuar mjedisin më armiqësor, qendrën e qytetit të dendur. Faktori ekonomik, ku shasja e kamionit fiton ndaj inxhinierisë së pastër. Përtej kushteve teknike ideale, ekziston një forcë që shpesh përkul inxhinierinë më elegante: ekonomia. Dhe në botën e transportit, veçanërisht në tregjet në zhvillim ose për operatorët e flotave me buxhete jashtëzakonisht të shtrënguara, ekuacioni mund të jetë brutalisht i thjeshtë. Një shasi kamioni me kabinë, motor të parëm dhe transmision të prodhuar tashmë me miliona, është natyrshëm më e lirë se zhvillimi ose blerja e një shasi autobusi integral me motor të pasme.
Kjo platformë, e njohur si shasi për karroceri, është një produkt komoditet. Prodhuesit e karrocerive i blejnë këto shasi në masë dhe u montojnë kutitë e tyre të pasagerëve. Rezultati janë autobus që, të parë nga jashtë, mund të duken të ngjashëm me ata integral, por që në shpirtin e tyre janë kamion. Ky vendim ekonomik ka implikime të thella. Këta autobus trashëgojnë të gjitha dizavantazhet e motorit të parë: dysheme të lartë, zhurmë dhe dridhje më të mëdha, transmision të gjatë dhe më pak efikas, dhe një shpëndarje peshe më pak optimale. Megjithatë, për një operator, variabla kryesore e të cilit është kostoja fillestare e blerjes, këto dizavantazhe kthehen në një të keqe të pranueshme. Rrjeti i pjesëve të këmbimit për atë motor dhe shasi kamioni është kudo i pranishëm dhe i lirë. Çdo mekanik i përgjithshëm mund ta riparojë atë. Rezistenca strukturore e projektuar për ngarkesa kamioni është shpesh e mbidimensionuar për një autobus, duke premtuar një jetëgjatësi të madhe. Ky faktor kamioni është barazuesi i madh në luftën e konfigurimeve. Ai shpjegon pse në shumë pjesë të botës, jashtë bërthamave urbane më të pasura ose linjave kryesore, autobusi me motor të parë vazhdon të jetë kali i betejës. Nuk është se ata i injorojnë avantazhet e motorit të pasme, është se në bilancin e tyre ekonomik, shpenzimi fillestar më i ulët dhe kostot e parashikueshme të mirëmbajtjes peshojnë më shumë se kursimet e karburantit në planin afatgjat ose komoditeti i pasagerëve. Është një kujtesë e ashpër se dizajni optimal nga perspektiva e inxhinierisë së pastër gjithmonë konkuron me dizajnin optimal nga perspektiva e fizibilitetit financiar. Dhe në atë duel, shpesh fiton xhepi. Elektrizimi. Si motorët në rrota por i shkruajnë rregullat. Pikrisht kur betejë midis konfigurimeve me djegje të brendshme duke e stabilizuar, ka shpërthyer një revolucion që kërcënon ta bëjë atë të parëndësishme: elektrizimi i plot. Autobusi elektrik nuk ka një motor në kuptimin tradicional. Në vend të tij, ai ka motor elektrik, dhe vendodhja e tyre është ajo që ndryshon gjithçka. Teknologjia më prishse është ajo e akseve e-drive, ose edhe më radikale, motorët në rrota. Në këtë arkitekturë, motorët elektrik kompakt dhe me fuqi të lartë integrohen drejt për drejt në akse, ose madje brenda vetë rrotave. Kjo eliminon nevojën për një blok motori qendror, për një kambio konvencionale, për një diferencial mekanik dhe, natyrisht, për çdo bosh transmisioni. Fuqia gjenerohet saktësisht aty ku nevojitet, në qendrën e rrotës. Implikimet për luftën e konfigurimeve janë të thella. Së pari, liron një sasi hapësire të paprecedent. Hapësira që më parë zinte motori naft, qofti parm, qendror apo i pasmë, tani mund të përdoret për të mbajtur më shumë bateri, ose thjesht të eliminohet, duke shkurtuar automjetin dhe duke fituar edhe më shumë hapësirë të brendshme. Së dyti, ridefinisni plotësisht shpëndarjen e peshës. Bateritë, komponenti i ri i rënd, mund të shpëndahen në mënyrë të sheshtë në dysheme, duke ulur qendrën e gravitetit dhe duke arritur një shpëndarje pesh 50 me 50 të përsosur. Së treti, ofron një manovrueshmëri revolucionare. Duke pasur mundësi të kontrolloj forcën e çdo rrote në mënyrë të pavarur, një autobus me motor në rrota mund të rrotuohet fjalë për fjalë rreth vetes, të bëjë kthesa anësore ose të rregullojë trajektoren e tij me një saktësi të pamundur për një automjet me drejtim mekanik. Rrotuimi i bishtit pushon së qeni një problem fizik për të shtëruar në një variabël programi. Elektrizimi nuk është vetëm një ndryshim karburanti, është çmaterializimi i vetë konceptit të vendovjes së motorit. Sistemi i lëvizjes zbehet, shpëndahet. Kjo teknologji është ende në fazë matjeje, me sfida në qëndrueshmërinë e motorëve në rrotë ndaj gropave dhe ujit, si dhe në kosto. Por potenciali i saj është aq i madh sapo i detyron të gjithë prodhuesit të rimendojnë autobusin nga një fletë e bardhë. Në këtë të ardhme, pyetja nuk do të jetë më përpara, në qendër apo mbrapa, por si ta shpëndajmë fuqinë dhe peshën në mënyrën më inteligjente të mundshme. Lufta e vjetër është gati të vjetërohet nga një e re që as nuk flet të njëjtën gjuhë. So motori i pasmë vazhdon të jetë mbreti i rrugës. Përballë këtij peizazhi rezistuesish, konkurrentësh të specializuar dhe revolucionarësh elektrik, cili është vendimi përfundimtar. Për misionin më të zakonshëm, më kërkues dhe masiv, transporti i distancave të gjata ndërqytetase dhe ai urban me kapacitet të lartë, motori nafti pasmë vazhdon të mbajë kurorën. Është ekuilibri i përsosur, pika optimale në kurbën e kompromiseve. Ai kombinon efikasitetin e hapësirës dhe aksesueshmërinë,
donse jo totale si ai qendror, me një efikasitet mekanik dhe një komoditet akustik të pakalueshëm për djegjen. Kostoja e tij e operimit në planin afatgjat, duke marrë parasysh karburantin, mirëmbajtjen dhe qëndrueshmërinë, është standard i artë me të cilin maten të gjithë të tjerët. Infrastruktura e mirëmbajtjes për këtë konfigurim është thellësisht e rrënjosur në të gjitha kontinentet. Për flotat që përshkojnë mijëra kilometra javore në autostrada, ku prioriteti është efikasiteti i karburantit, besueshmëria e provuar dhe komoditeti në udhëtime prej orësh të tëra, nuk ka alternativë serioze në katalogun aktual të djegjes. Madje edhe përballë elektrikut, autonomia dhe koha e furnizimit i japin vite avantazh në itineraret e distancave të gjata. Motori i pasme fitoi luftën kryesore sepse zgjidhi në mënyrën më të plotë grupin më të gjerë të problemeve. Projektet e tjera, i parm, qendror, janë specialistë të shkëlqyer në nishat e tyre, siguri shkollore ose manovrueshmëri urbane ekstreme. Por motori i pasme është generali i elitës, ai që mund të bëjë gjithçka shumë mirë. Për sa kohë që pjesa dërmuese e planetit vazhdon të lëvizë mbi rrota të shtura nga nafta, dhe derisa elektrizimi të përfundoj pushtimin e tij të ngadalt por të pashmangshëm, rapëllima e mbytur e një motori horizontal në ndyshemen e pasme të një autobusi do të vazhdojë të jetë kolona zanore e lëvishmërisë masive. Mbretërimi i tij mund të mos jetë i përjetshëm, por trashëgimia e tij e efikasitetit, komoditetit dhe sensit të shëndosh inxhinierik është tek vendur në asfaltin e çdo rruge të botës. Kështu që, herën tjetër që hipni në një autobus, vëzgoni. Mungesa e shkallëve, heshtja relative, rrjedhshmëria me të cilën njerëzit hyjnë dhe dalin, nuk janë rastësi. Janë trashëgimia e gjallë e një vendimi që të i kalon mekanikën. Ai vendosjes së njerëzve në qendër të dizajnit. Motori i pasme nuk është përgjigja e vetme, por gjatë një shekull ka qenë përgjigja më elegante për gjëgjëzën komplekse të transportit kolektiv. Është një kujtesë e heshtur se ndonjëherë progresi nuk qëndron në shtimin e kompleksitetit, por në guximin për të lëvizur diçka nga vendi që gjithçka tjetër të përshtatet. Dhe në atë rillocim të thjeshtë por të thellë, ndërtohen qytete më të aksesueshme, udhëtime më dinjitoze dhe një përvojë e përbashkët që kilometër pas kilometri na përcakton.